Danimarka është Danimarka, në presion, Danimarka, skarpik... po, Danimarka po vlerësohet si një viktim e kampionatit, ndoshta është në parametrat e atij ekipit të 92-shit që pa pritur u bë pjesëmarrës, dhe kështu duket sikur pa pritur s'do luaj. Domthonë më duket sikur është e njëjta situatë, fjalë, një ekip që pa pritur do të shndërrohet në diçka. Jo, po kjo është goditje psikologjike që lidhet me jetën, kurse atërat ai ishin nga plazha, po njëra gjë. Deri te edhe kur ikën njeriu nga kjo botë deri te të tretat është gjithë historia. Fakti që ekipa ishin që djalë shpëtoi, tani do luajnë futboll. Dhe mendoj në aspektin e sportiv, ai është një nga elementet më kryesorë të ekipit të danes, Eriksen. Kështu është mungesë shumë e madhe. Belgjia nga krau tjetër ka qenë gjithmonë pretendent në edicionet e fundit që nga botërori 2018-s, por është një ekip që nuk ka traditë në fitim kompeticionesh. Dhe kjo është një mangësi e madhe në futboll.